Përshëndetje. Me boa pra të salonës. Mirë se keni ardhë në emisionin It's My Home Post, 10 pyetje. Mirëse u gjeta. Gjithashtu falendet për ftesën, knaqësia jonë që keni prandëm. Knaqësia është edhe imja. Pyetja parë imja është. Pyetja parë ime është. Pyetja parë ime ishte Ulu Albios. Prit po t'ja bëj 10 pyetje Vlorës, pastaj buan një poshtë përgjigje. Pyetja parë ime Vlorës është botruni pyetje përgjigje. Eksperjenca juaj në It's My Home 3 gjatë rrugtimit tënd si ka qenë? Një përshkrim të vogël, ju lutem. Po, po, se vetëm me ulje ngritje gjitha. Levizi po, Po do nai. Po nai plane, nai plane mbas daljes, nai tarme, nai muzik, aktrim ose nai emision, do të jesh ndonjë reality tjera, një nivot televizive tjera, nai gjë kështu gjonash. Ta shohim çka do të vjen. Kështu që do të vazhdoj çka do të vjen. Ky vit 2024 që ka hyrë, Vlora Tahiria do jetë single apo në lidhje? Vlora Tahiria ka më konë single, po e dashuru me po. Ok. Pyetja ime 4 është. Kenaj do të marrësh nëj pjesë muzikës, nëj art, nëj aktrim? Besoj që po, se për aktrim më kanë firë disa herë, edhe tash kam fut edhe aktrimit. Çfarë për shembull? Çka do që të vjen unë e pranoj. Okay. Po naj bashkëpunim me naj një të famshëm, me kënd ke dëshirë të bësh një bashkëpunim me naj dikën më të famshëm në Shqiptari, një bashkëpunim? Me ata që e i menaj unë në menën tem me post bashkëpunime, i kam me gjithë, kështu që se kam rënë një anëndër. Më dikën që ndoshta ke dëshirë të madhe, ose në tuaj, për shembull, në një tuaj? A, tuaj, tuaj, pret, Mustafa Sandal. Si? Mustafa Sandal, Turk. A, me këngëtarin Turk? Aha. Hajdi, ben sëjle. O, mos më faltor që është falem shqip. Dakord, dakord, pak ishten sa të nga të smaj qikë. Pyetja ime 6 është, Vlora Tahiri, qatë do të bëjmë bas daljes It's My Home, se dhe 2 javë do mbaroj kjo format. Edhe një javë për kjo një pyetja. Qatë do të bësh se dhe 2 javë kanë gjelur kjo formati, bas daljes tënde, qa ke plan për të bërë? Bas daljes It's My Home. Shpresoj që janë në senet në regull që shikom lën, edhe do të vazhdoj. Do të vazhdoj parë. Pyetja ime 7 është, a mendon se do jesh fituesja këtij edicionit? Nuk e di aty, s'kam përgjigje, s'di, se besoj. Po në finale? As aty nuk di, aty varet këtë publikut, kështu që nuk e di. Ti, a me ndonë se ke japë në i gjënë këtu? A ku më japë? Po. Ku më japë u thjesë, a ku mujtë? Po, në i kështu debat nuk ku më japë debate. Une ku më japë disa senë, po. Po, qela, po. Por ti, vetën tënde, sa përqind me ndonë që ke dhe në këtu brënda? Në ndonë se ka frikë qelën, qelën e halë në rrëtë. Brënda, po. Unë... Së këmë dhonë ashtë sa duhet, po qatë përshë kjo është jeta, jeta vazhëta. Sa që e mbaron jeta këtu, po të që harë me ndonë se këtë dhenë. Po dhe po, po mirë. Me thash, e thash, së këmë dhonë sa duhet. Arsyja, oh! Në basi ti ke pas 2 oferta, edhe të... Po të që kështë e 2? Mos e përmenë. Po edhe të It's My Home. Pse zgjodhe It's My Home dhe qëfar arsyje erdhe këtu? Është vendi më i mirë në botë, pra ata e këmë zilë këta dhe kur si bi pishman që e këmë zilë këta. Po arsyja pjesëmarjes?
arsia pjesë po arsies. Po kanë zot ti dushmë pse për çka ke. Po duhet arsia pse e mordhën. Si çe Jesi dat për shemb kam ardh me fitu çmimin për fëmijët e mi. Ti për çka ke ardh këtu? Po njëjtën e ka po kjo pyetje që nuk më imu përgjish një herë. Po mi për ta shi unë për ta bëjnë pyetjen se më gazetari First Channel. Ja, do njëjtën me nëja to me vajzën të me ndo. Aha, kja arë qmim për ta fituar lek me, ndo, me, me vajzën të ndë, dakor, e kuptuam për pjesë.